Dhe kemi kaluar në një moment të tepër të veçantë. Zonja Zotëri do të vinë dhe vazhdim mirë nga zërat më të bukur shqiptar. Ashtu si erdhi një ditë me një zë brillant vazhdon të mbetet, njëkohësisht edhe emblem dhe model i skenës me paraqitjet e saj. Për ju, për ne, për të gjithë, Miranda Hasani. Se kam pritur shpirtin tim ke degur fare pa besi nuk ta kam ditur u tregove gënjeshtare aqas dhe mje se kam pritur shpirtin tim ke degur fare pa besi nuk ta kam ditur u tregove gënjeshtare Asaj na të shiri gonte Bash me lote si vetmi Një zëm heshtje po këndonte Darjen ton pjot të mshuri Asaj na të shiri gonte Bash me lote si vetmi Një zëm heshtje po këndonte Darjen ton plot dhe mshuri Qafove, trupim me ti shtanguar Dashurin ton, si se kujtove Si do të munde me të haruar Nëse kthehesh do një herë Miken tënde për të kërkuar Do të gjeshte pragu i derës Duket pritur e përmaluar Asaj na të shiri gonte, bash me lotë si vetmi Një zëm heshtje po këndonte, darjen ton plot dhe fshuri Asaj na të shiri gonte, bash me lotë si vetmi Një zëm heshtje po këndonte Darjen ton plot dhe mshuri Miranda Hasani, mirë se erdhe. Si e Miranda? Shumë mirë. Na erdhe me një këmbë. Edhe më mirë kur jam me ju. Në mesin tuaj. Apo na zbukurove këtu. Nuk ta anonqova më kot. A di që je një model, je etalon, krahasimi kështu që pastaj artistet krahasohen, thojnë, si Miranda, si flokët e Mirandës, si pusani Mirandës. Mas më skuq prej fillimit. Faleminderit. Faleminderit. Nuk e dëgjoj shpesh. Po nuk e dëgjoj ti, e dëgjojmë na. Okej. Faleminderit. Ti je për ta bërë, na jemi për ta dëgjuar, edhe për ta shijuar. Faleminderit shumë. Por kënga ndarja, një këngë shumë e bukur, një baladë shumë e bukur, teksti? Teksti i Qemal Unikut, një tekstshues i Gjakovës, kompozimi edhe orkestrimi është i Rushdi Sadikut. A, Rushdi Sadikut, bashkëpunëtorëve të shkutët, absolutisht që bashkë me ata. Edhe ata sa embleme bukur, skofjarët, të veçanë shumë. Janë i diçka një piramide bukur artistike që mbetin për ta njëtën. Veç na mungojnë manifestimet e shpeshta me ta. Është të vërtjet, e keqja është që edhe na nuk
jemi të kujdesshëm mjaftueshëm edhe si shoqëri, edhe si institucion, edhe si, sepse ata, fillu me folë për ata, po le ta themi deri në fund, u bën një lloj institucioni, këngës së lehtë qytetare, këngës së bukur, a? Po. Edhe ata të gjithë e njohin bashkë edhe me ty këtu në punë flasim vetë edhe për ata pa ty. Unë jam pjesë edhe e grupit Skofjarët. E fundit që kishim bashkë ishte 30 vjetori me koncert në Gjakov dhe e që po shpresoj në 35 vjetorin tash se duhet. A shpresojmë ja po urojmë edhe 40 vjetorie, 50 vjetorie, gjenerat pas gjenerate. Po, duhet të trashëgohen ato kongres pas kongresi. Absolutisht, se bukur shumë. Na erdhe vërtet me tërshkëlqimin tënë, sikur që erdhe në fillim, unë të mbaj mend. E mban mend që si erdhe në botën e muzikës, kështu. Më kujtohet ajo takimi joni parë ka qenë në Gjilan, atë manifestimin ku organizonte produksioni Festina, Sabit Balabani, që Eduard Trokasim, edhe gjëna që njerëzit që Sabiti dalin pension. Po, për zërë. Për njerëz që gjithmonë i kanë dhënë kësaj shoqënie vlera të tilla edhe na kanë bajt bashk neve artistëve, siç na kanë bajt zoti Sabiti, unë mendoj që nuk duhet me dalë pension. Në asnjë mënyrë. Po, duhet me vazhdu. A bën pjesë në botën artistike, nuk del Sabiti, është megjithatë. Mirë, më mirë, po këta hasha. E harrova me tregu edhe atë pjesën që aty unë fitova çmimin debutante. Debutantja. Edhe këtë aty dyqysh nuk ka dhënë mbara në Kosovë, sepse atë ishte era e parë që kisha ardhur prej Shkupit. Kështu, ka dhe një thanje popullore, të mbarës i prin e mbara të vjen. Nuk edhe ishte kënaqësi i kam pri e po mprin tani. Edhe ishte kënaqësi që isha mes jush na im. Edhe ju ma dhata që shtytjen e parë, kështu që prej atër shushnja jo në ka vazhdu dheri më sot. Tashtë mos lavdohem i kështu në dërsil, po erdhe si zënë shumë i bukur edhe në bjetove sukses shumë se që s'ka qenë luft e ashpër edhe është gjithmonë konkurencë e ashpër është, më besin ata më të fuqishmit si në evolucion, kështu nuk diskutohet. E vërtit, e kom pasër unë një periud kur vërtit për njerë ndryshun shumë gjana dhe të ne atë kohë isha në Berlin se sa kisha lindë detin djalin e voglë dhe kur u ktheva unë nuk disha ku të filloj, me qka të vazhdoj. Edhe po e pashtë rrugës që më mirë është të vazhdoj ashtu si që kam filluar se... A se kishtë dilema? Po, ishte vërtet ko për mës me ditë si me vazhdu ma, sepse dhe publiku po më duke të filloj me unda disi, pastaj doritme që unë, si kisha shku prej këtu me doritme krejt tjera dhe kur u këteva kishtë ndryshu edhe ritmi këngës ma. Me pa tjetër vitet kalojnë gjeneratat lëvizin. Ishin shtuar shumë këngëtar tjere, shumice nuk e një fësha, kështu që mirë jam bajt, vështir bol, najmë. Me gjithate e kem bajt rekonshin shumë fuqishëm edhe mirë, Shkup, Prishtin, po thamë Berlin, se kërështin Berlin. Po, Berlin tash i ka marë në Lora, tash i jam në atë rekonshin Franz, Zvizër, Gjermani. Lora, në venin matë mirë qenke, absolutisht. Po vërtit e shumë. Shumë afer janë edhe ajë, si që vëta jo. Bad Kreuzingen duke... Bad Kreuzingen, po... Bad Kreuzingen që... E unë jam Bad Bellingen. Bad Bellingen. Do me thanë, jam mes Lorat edhe Freiburgut, në atë pjesë janë. Po jetu majtë Miranda shumë mirë këtë trekanës, kështu që thamë. Po janë si po Gjermani, Shkup, Prishtin... Fati që e kam aeroportin shumë afer, edhe nuk po mungoj të ashe edhe në Prishtin, se në Berlin kam qenë edhe... Edhe për diasporën, dhe me thamë për publikon e diasporës kam qenë largë, sepse i vinë të njësoj si për Berlinit më ardhë në Prishtinë, si për Berlinit në Zvicër ose në Francë, kështu që tash jam në atrekanshin shumë afer edhe shoqatave të bashkadetarve tona të jam afer. Absolutisht janë, si do më Zvicëra shumë aktive. E bukur kjo... Në Berlin jam dje pak si e humbur, po këtu jam këtër shumë. Sa të ramenaj në Berlin? 23 vite kemi qenë në Berlin. 23 vite ke bo gërbet Miranda? Jo, ma shumë kam ba. Për ashtu kam ba 26 vjetë, po i bajtë. Po, ti në realitet gërbet like dhe je lindë. Po. Në Paris. Po, e pri gërbetit të Paris. Paris jene. Vërtet kjo qështja që je lindë në Paris, atë ka shilë nëjëherë nëjë favor më shumë, qoftë edhe si dokument, apo... Jo, asë një. Jo, se i kurin i këthy, kam barue, edhe që është ja dokumentacionit. Po, jam këthy shumë e vogël, është datë
është dash të kthehem atje para moshës 18 vjeçare. Këtë babi nuk ka dash me na e thonë, sepse unë edhe motra pas me e kemi lind atje. Nuk ka dash se ka mendu nëse shkojmë, nuk kthehemi. Mbetemi atje. E ai për shkak nesh është kthyer atje, sepse unë krejt familjen ma të ngushtë e kam, pa vetëm babi është jeton në Shkup me Hallën. Të tjerët janë të gjithë në Paris. Të gjithë janë në Paris. Të gjithë në Argjallartë. Një herë aty ku është hapa jo procedura kështu. E lindjes të ndë... Po komuna, ku kam vind, po spitali, krejt. Vërtit? Krejt, po. Edhe rasisht në një sajt, njëherë se unë jam komune e Parisit, Kretej, një ven aty, edhe rasisht kom ledzu në sajtin e tynve që figuroj si Miranda Hasani, se atje shumë nuk e kanë. Hasani është një artiste cila ka mri shumë në trojet shqiptare. Me gjeja të sajtë që ta javim, sa e bukur kjo. Jo, ta me vit një atë gjatë që e kënë hasë atje. Pa, e vrin, një vend i zhvilluar, me demokraci të lartë, me një zhvillim shoqëror të lartë, absolutisht, krenohet me atë që ka bërë njeriu i tyre që u lindë atje, e logarisin verë tyre. Edhe pse unë asnjëherë nuk kam qenë atë komunë kështu oficialisht për si mysafir ose si eftuar asnjëherë, po që ka figuru qaj sajt që e kom ledzur asisht. Edhe sa e bukur kjo, kërkoj e gjeje dhe ne e dërgo. Po, dhe ta gjeje, pa tjetër. Që ta japim. Opinionit dhe duhet ta di. Dëgja, me këto vlera në ratë parë po krenohemi në përbot, me vlerat artistike, sportive, kështu e pasaj... Po, dështa edhe s'kom qenë eftuar, sepse unë s'kom funksionua atje, dështë gjaj kam fillu këtu edhe ndështa se kam pat interesit me... Edhe pse si dijet jetës, një ditë ndështa dhe të mëftojnë. Po këta Hashant kanë kënduar, apo Mirandeja janë njësi e para? Hashant kanë fillu me sportin. Kanë qenë bokser, futbolist, për shembul... Bajram Hashani, e ke kushëri, po familje, jeton në Amerikë. Si kampioni madhë, si krenari që e kemi, ta duar trokasim, ha? Pa tjetër, për gjyshe unë edhe ka gjyshe dhe ka gjyshe janë Hashani. A u? Po, do me thënë gjyshen e kam prej Obiliqit, a gjyshen e kam prej komunës e Lipjanit, Rubovë, si Hashanve i kam ta. Po dhe në ka qanë një ko Hashani? E jo, ata nuk janë. Nuk e kini në atë? Jo, ata janë tjerë. E bukur, interesant e kjo. Origina është kjo, do me ta. Mirë, sport edhe, po këngë? Këngë kemi fillu, në fakt, motra ime madhja ka fillu si valtare në shëshin e Mindurakune, i dhe Palikuqi në fillimish, pas taj na e Mindurak kemi kalu krejt, po këngë në kam fillu në moshën, dhe pse kom këndu edhe majrë, se kom inqizim e babi, na inqizon të ashtu si të vetë. Ke inqizime? Po, ka, prej moshës 5 vjeqare. Po, që se kemi ditë me të kërku më na i silë, se na i në beshë, për që dhe është këngë populore, është dishë, tu i mi shkute kroni o, tu i mi pje ujtë ftof. Një këngë shumë e vjetë, e parë dhe si 5 vjeqare e kam këte. Edhe komendu me marë dhe me fillu ashtu që me shkri pastaj me bërë. E me kombinua, a shumë e bukë. Do të bëja të pasjetë. E pastaj në kompas fatin mësusja ime me qenë bashortja e të ndjerit kompozitorit Ismail Hoxha. Edhe ajo pastaj ka zbulu talentin tim, pastaj Drita Kryeziu prej klasës 5 e kom pas kujdesare klasës, më ka vu si soliste të korit të shkollës, pastaj kom kalu në shoshnin i Palikuqi bashkë me motrat, me vlaun Arjanin, edhe pastaj kam fillu edhe me këndu aty nga pak, edhe talentin tim e zbuloj këngëtari Alajdin Kadriu, jasaj kohën, Alajdini po, edhe fizarmonikisti që e kam sot vandër Bekim Ajdinin, burë të motrës e kam, edhe pastaj ata kanë fillu me më pregadit edhe vokalisht, ma kam mësu teknikën e këndimit, për shembull teknikën e këndimit ma kam mësu Alajdini, repertuari ma ka zgjedhë gjithmonë Bekimi, edhe pastaj avash-avash. Edhe pse ka qenë shumë e vështirë se atë ko kanë qenë emnat matë më dhaj në Ibe Palikuq si Burhan Bala, Sebatja, Gjevria, Hajima Qalara e këta krejt. Po, e jashtë zakonëshme, e kam thënë edhe një ditë me artistë të tjerë, fix,
e thash në sin evolucion kem bie tu, po, pra në emra vetëm dhaj, zëra vetëm dhaj. Po, kom pas fat, pastaj që kom kalu në emin durak, atje ka pas më pak. Dhe ke, atje më pak. Po, në, atje... Për ndryshe, Ibe Palikuqe dhe emin duraku, kan, për mu kanë qenë si dy akademi muzikore, si dy akademi artistike që kanë bërë shumë, kanë bajt jetën po, në po, shkup, kur po. Në momentet më të vështira, kur ka qenë shumë e vështirë me qenë edhe shqiptarë. Shumë e vështirë. Po, faktikisht ne edhe si, si të ri shqiptari kemi pas dyrë të mbyllura diku tjetë në institucionet, do me thanë, shtetërore ose në ato korret e qytetit, orkesat e qytetit, për shkollë muzikës më s'flasë, se atje në gjenerat ka pas një ose as një shqiptar, edhe vetëmi vend ku kemi mujtë me tregu talentin ton ka qenë shqiptar. Kanë qenë këto dy qerve, këto dy ansamble. Edhe, edhe si, kur nuk jemi lodha për të dhanë maksimumin që gjithë të gjatë me medalë si është më smirë. Ja zakonç me bukur edhe emra të mdhejt, artit shqiptar në përgjithësi, kanë dalë prej aty, duke të logaritë gjithësësi edhe ty. Faleminderit shumë. Ke mujtë me qenë këngëtare franceze? U ktheva apet kështu? A do të këndoje frëngjisht? A ke provu në herë me bëni kongë? Frenge? Jo, që nuk... Që mi akë thive në lindjes atje. Nuk e kam provu. Që unë këndoje edhe frëngjisht. Po ndoshta ta kisha pas nai ftesë ndonjëherë, ndoshta edhe do të më kishin ngacmu pak ata për të bërë diçka edhe për vendlindjen, po... Ka qenë ai Enrico Macias, kur isha i ri e imitonim, sa ishte hit botror, me zhyrde, Marcel, Conte, Bariolet, diçka kështu se e kam harru! Mi që e di edhe prej e vogël gjyshja ime më thonte që i ngjaj shumë Mirej Mathieu, gjithmonë më krason të metes edhe unë edhe flokti më bajsha një kohë si ajo, e di që gjithmonë tonë të... Po gjyshja për nga njifte? Po ajo ka jetu në Paris. A, të bajsha, të esha më djerë. Po në fakt gjyshja me gjyshin me djemë kanë shku me jetu në Paris, dhe i vetëmi babi është këthy. Kur motra ime e madhe i ka bërë 6 vjet, s'ta dash me urit fëmit në Paris. Nga dëshirat që ti mbaj. Dhe mirë ka bërë, se nështë ta du t'ishe një yll i madhe dhe sigurisht ishe krenu për këtë, po dhe me të moment e kishe lën i bëshlak të muzika jonë. Pa diskutim, unë jam shumë e lumë tërë që jam yll mes shqiptarve. Një vajzë bukur që i ranë sy mentorit, a mentorit ranë sy... Kush kanë e gjujti për para? A ke harru që ai publikisht pas festivalit e pat fan, kur kemi qenë në një festival bashkë, po du me dhe gjuhë dhe njëherë, se s'kam harru me. Që e u thetë qëte festivalit, pas e shkum neve natë mbramjen diku në Fushkosov, BBC-a ka qenë jashtë aty, edhe fillimisht arditje kishte me juve, me Mirine dhe me juve, edhe pas taj kur ullët ju, ta tashi po e thrasi mentorin. Ta tregom mentora, ty të gjeti Miranda? Apo ti e gjeti? Tha me tregu drejt Miranda mu. Kështu që, vërtet është, ne kemi qenë miqë shumë të mirë dhe pas taj vetu shkri në dashuri. Nga miqësia lindi dashuria, shumë e bukur kjo. Pa, që nga e mirë kjo për një tekst. Nga miqësia lindi dashuria. Futeni në tekstin tuaj të jetës, të këngës jetës. Keme në njëherë mi abon i këngë jetës tuaj të përbashkët. A, po që ideja sonte? Po që. Ta duar të okasim, a? Pasaj, shkove në Gjermani, shkove pas mentorit. Pa. Vitin që filluam ne lidhjen tonë bashk, a i bëri një kontratë si loste në Shkup, në klubin e Shkupit, dhe pasaj shkojnë Gjermani për edhe të them të drejten, kur a i e la Shkupin, unë e mendojsha që lidhja jonë, sepse kjo distanse... Po rezikohet, ha? Po, të them të drejten, e të bile shpesh ja kam thanë, kur e kom përcjell në aeroport, kom mendu që ndërsta do të më baron gjishka ma. O mërzit e qave? Si shava? Sa, një avë, dhja? E lava aeroportin me lot, bashkë me shukën e të lotë. Aeroportin me lot, ha? Edhe... Për cjellë burat në përbot. Kër jemi martu, pas taj kam thanë mentor, ja kam tregu këte, më ka thanë, kur njetë, momentin që kom fillu me ty lidhen, kur njetë s'kom e ndu me të lanë. Ha, e bukur. Shumë. Falim të të të. Ate se kështë gjithë ka të kishin bo me në pasion këtë bukuroshe në...
Edhe pse kushe disa e ka nem, pas ta i mentorin në kështu të tjerë. Dreq, o dreq, kuna dole në... Pas ta i... Gogja rapatje me jetën edhe në gërbet dhe po prej asaj dashurie dolen dy shafmi keni? Dy djem. Doni me detin. Ha? Doni me detin. Doni dhe deti. Pa. Po, në fillim ka gja e tu, tja se di si qëfar pytje unë në këtë emision se di a mund po bohme me fëmija po kemi vështërsia. A ka qenë periudhe vështirë? Shi, neve na kanë arë njetë, doni ka arë njetë mas 12 viteve. Se shumë interesant, kështu këm pas dikur Musafirë dhe Nikolën, nejti, nejti, aj, dë. Nejt, nejt edhe ju, dë. Djerë, djerë. Gjithon, ajo dëshira për ta pas një fëmijë nuk o mujtë me fshehe, dhe pse shumica për shëshrive më të ishin... Mos thuj ashtu, po thuj që jam të bua karire, mas ne do boj fëmi të isha, o nuk muj me fshefu në dëshiren që e kam për një fëmi. Edhe unë dështa dhe prej natyrisëm shumë emotive dhe disi lotët këtu i kisha gjithmon për gjithka, kur dë gjithka dhe qka, ose kur kishim... Se gogja një periudhë, edhe kur fillon më shqetsua e rritet, ba me malë, ma... Kemi të në tu mënyrat të ndryshme për të ardhë dheri në fëmi dhe kur... ti i bënd gjithka dhe në fund pret rezultatin dhe kure shë që po dështon, po të them të drejten, po, unë kisha besim shumë të madhe dhe kur nuk e hoqat dëshiren për ta pas një fëmi, edhe pse mentori ishte dorëzumë, ma mas 5 vjetëve mentori thonë të, e së përshkojmë po i marim, se së mund të të shofë këshu si po vune dhe si... Sepse ti mërzitesh. Po, unë e mërzitesh. Kur që a ishte optimisti, që fështë të bëhet mirë. A i fështë e unë ty të ka marë si mirant, me kalu jetën me ty, po na erdi një fëmi mirë, po se erdi jatë, nëse ti domë vërtet, fëmi po shkojnë po i marim. Edhe nëse ne nuk do të na kishin linë doni me detin, e sot do të kishin të adaptuar. Do të e lype një fëmi se potencovë dhe sonte, pas ta i bone dë fëmi. Po, unë isha i lumë për vetëm me një përshau zotë. Edhe gjdo qifti ja uroj të përjetojnë këtë ndjenjë. Atë mrekullinë, sigurisht. Me një, vetëm sa... Janë rritë? Janë rritë, 10 i ka deti, 13 doni. Apo knojnë, apo lujnë futbol? Apo poknojnë të lujtë futbol? Ata këndojnë shumë bukur, po unë s'poj orientoj shumë nga muzika. Unë e dua sportin ma shumë, sepse sporti është më i shëndetshëm. Do më thonë, po lujnë futbol, tu knu ka pak. Po dhe knojnë, po. Ne këndojnë bashkë, për shemë shien shumë masi unë e ka doni. Deti është tjetër tip, po kur e dëgjojnë do njëherë donin qka po në dëgjënë prej repertorit ati, më pëlqenë shumë se i ka dëshirë kangët e mva, nuk i donë kangët me 2-3 fjallë, po i donë kangët e mva. Me shumë përbajtja, pashtu si që thonë, vërtet gjeratë mva, aty edhe flemë rekullia, do më thonë porosia e asaj, se kënga poezia këngë, realitet në gjuhën greke, poezi, do më thënë, këngë, edhe aty du të lepa, tjetër shumë përmbajtje, shumë, diçka nga jeta jonë që nështëta, jo me shumë fjallë, po, dhe jo me krejt pak, themi shumë. Edhe nëse i pyta ata, kur të rritë është qatë do bashkë, ata thënë futbolistë të dytë. Një dit ju thash, se kur po jemi pak me Musafirë, që janë ma special, nuk i thonë, mos një banana, mos thoni futbolistë, thoni, ne po lujmë futbolë, po e kemi shkollën primare, ne do bojmë i diçka tjetër, po edhe futbolin. Mos thuni, po ne futbolistë do bajmi. Ashtë ba profesion i madhë, sot, me ndikim shumë të fuqishëm, bo, Miranda, që së është mendur dikur. I shote dhe sent informums, kur e përmenin doj lojtare, unë nuk e di për shembol kush janë. Më thojnë, si? Nuk e di këtë? Nuk e di në më thojnë? Po, kështë ma bëjnë. Nuk pe din kush është Mbappé? Jo, Mbappé e din. Mbappé e din. Po, atë e di. Po, kështë pak ma... Një karierë shumë të bujshme ke pas, me shumë përmbajtje. Dhe, po të këthejesh e mrapa, a do të shkruaj roman për te? Edhe kjo është një ide shumë e mirë, si dy ide e i mora. Edhe kjo ide? Po, vërtit, një ta i në mund të thëmë që është një roman. Ashtë një roman?
Tashima kujtove, erdhen dy gazetar njerë në shtëpi dhe e kisha një intervist me ta pri fillimi, do me thanë, që nga kopshti deri sot. Edhe gjdo gja shkruanin, gjdo gja, dhe kishte momente kur unë kthesha në kujtime në kohë edhe fillesha me çajt. Vetë vetë ju ndishin lotët e din, për atë kohë, që kam heqë, si kam shku, për shumë, si do mësë, për ato vitet 90-a, kur shkoja vetë në Tiranë, atë rrugën e vjetër, me bus, me taksia, prishesht e busi, mbetëshim natën, mes natës në rrugë, me valigje, mrishe vonë Tiranë, ajo pasiguria, ose në Kosovë, ajo koha e para luftës, e kështu, e unë fillisha me qajtë dhe unë njëherë ju thash e im fani për Zotin, për këshu emocion, ta jo se si e para plot bajnë këshu, si e... A qanë më letë, a qesh më letë? Të dyjat. A të dyjat? To të dyjat. Lehti për. Qëfar kemë ndu të bësh tash në vazhdim në botën e këngës? Nëse presim prej Mirandës, në vazhdim. Po ja tani për momentin sa po kanë më realizu një balad të kompozuar prej Nekiemës edhe me tekst Nekiemës, e kemi inqizu në studion e Florent Boshnjakut, klipin e kom realizu në Durrës me Max Production, ajo është që e kam batë të fundi, është një balad e mrekullueshme. A, je e knaqur, je e lumtur me atë që ke realizu? Shumë. Do ta shohim së shpejti? Po besoj. S'kemi pas fatin e mirë me pas premierë, po do të shohim. Nuk është ende gati. Nuk është ende gati. Nuk do të thotë që s'do ta durë të kasim. Edhe ta dëgjojmë me ëndje. Po, a vazhdon të këndosh në koncerte, në mbrëmje, në televizion, në radio, këto? Koncerte më pak, koncerte zakonisht vetëm nëse organizojmë ne individualisht diçka, sepse na mungojnë atë koncerte. Është vërtet. Edhe për vite kanë lëviz ndryshe. Në fakt, duhet kthehet koncerti, sepse duhet kthehet tradita në familje, kur unë e mbaj mend, kur babi, nana, na vishnin bukur, edhe vishit, sidomos, Estrada Kosovare vishin sallë në Verzale, dhe ne i përcjeshim ato koncerte me publik, që edhe dyër të theheshin për t'hy brenda. Absolutisht, ose në kala, në kala që bashkën 5.000 veta. Ndryshun gjërat? Po, unë jam prezente shumë në për mbramje të ndryshme që... Gjithandej. Gjithandej, fatkeqësish, pasi sësh koncerti, diku duhet të performosh ti, kanë ngellë dasmat edhe ato mbramjet. Frank Sinatra i malë, kryesisht qashtu ka këndu? Po, në për brodë e mirë i ki. Edhe, s'ka pas asë një problem. Ishte këna si që të kishim u safirë. Falem dirë shumë, si imja që po këthejmë për sërit e ju. Mirja po thetë abon me full. Abon me full, abon me full, abon me full. Ajde, Miri. Nuk kam qare pa të abon një pytje. Ajde, Miri, zemre. Cilin kujtim ma të bukër e Kipri dasmës, kur kemi qenë me safirë në për gryka pushkëve, në orë policore. Jam e sigur që është shumë kërreshtja madhe për opinionin se nuk e ke thonë, më duket asë njerë. Kur nuk e kam thonë, korona, Ismet Bugojevci, ti, Mihri, Menaimin, Vjolca, Silva, jeni ata që keni qenë pjesë e dasmës tëmë të madhe dhe fantastike. Ku ka qenë shumë e vështirë, keni rëziku prej Prishtinës madhe. Po, ka qenë orë policore, po. Dhe që ka qenë viti? 98. Do ishim me martu një vlasht qiptar. 98. E tash du me dalë të pjesa tjetër. Kur të thash në vesh, a pe këndon një kangë që shto me velë, njerë më thalë jo, se tërë dhe i kështë. Po, thash jo, miri qysh me velë me kënu. Fa o, kënoje se kom e të metë kujtimi maj bukër. Po, dash se kom kënduve dhe kom pjesën matë bukër të dasmes. Po, edhe vërte kam vetë. A i kujtim shumë i mje, kom edhe fotografia shumë. Po, thash po i e na e kemi voqë të ashtë së gjerë. Po. Mirje, me që je këtu edhe qëndro, atër Mirja t'ka lutë me këndu me velë. Po. Unë bashkë me Mirjen, po t'lusin me vazhdim t'na këndosh prapë, një këngë me këtë fustan të bukur, që nuk e di kreacioni kujtë, lirish mund është mi a bo reklome, nëse ta kanë bo, nëse ke bo vetë kalë zë, se t'je di që je model. Vetë kanë bo. A vetë? Si gjithë mund, të e për e legane.
Vërtet ishte një nasi që të kishim musafirë. Nasi dhe i. Unë e thamë gjithmonë nuk është të thënë për të thënë për dhënë të tërën, po kemi dëshirë të na vini kapak-kapak, na ipni, sepse artistet japin atë që ka është pasqyra e progresit të jetës sonë. Faleminderit shumë, faleminderit. Edhe jeni të tillë, jeni artista që edhe ju i keni mbjetu kohës, jeni pa ata prej se ju një, të tillë, unë e thash Mirja mos pe e vazhdon muhabetin më shumë sa po të kujtohet shkup Athina la. Kur si jemi ndala, po të kujtohet prej. E bukur ka qenë. Edhe koncerti i bukur edhe rrugtimi shumë i bukur. Nuk kemi ngopë, nuk kemi se duhet. Edhe kur kemi mbri atje kemi thënë si be, a e dini që si jemi ndal hiç? A ishim çash të lodhur që kishim nevojë edhe pak për gjë. Un jam shofer i mirë, po le të bëjmë bashkë prej këtu apel të gjithë atyre që duan të dëgjojnë gjëra të bukura me datën 6 qershor në Prishtinë. Na vjen në 50 vjetorin e këngës, artistja e madhe, me 8 qershor, kërkoj falje, shkurte e Feza. Bretresha e jonë. Absolutisht edhe, sigurisht do të kemi fatin e mire të rallë të jemi aty. Po, ne kemi edhe fatin e mire të rallë që sonte të kemi ty musafire këtu dhe në vazhdim e këngë, kina me talon, skenën, krejt burë. Faleminderit shumë. Kemi me i ajtu të do të bi. Faleminderit shumë. Skena për ty, Miranda Ashane. Faleminderit, i të knasije. Yeah.